Vitality Vibes me Ilvi Begollin në Top Albania Radio. Mirëmbrëma miq, erdhi e shtuna dhe jemi në Vitality Vibes me mua Ilvin dhe DJ Klo nga ana tjetër e xhamit, që më shoqëron në çdo të shtunë dhe që nuk mungon asnjëherë. Sot do të flasim për medikamentet, të cilat janë aq të pëlqyeshme për t'i marrë pa recetë, po ndonjëherë na duhet dhe receta. Dhe me mua sot në studio është Sotira, farmaciste. Mirëmbrëma dhe mirë se erdhe, Sotira. Mirëmbrëma Ilvi, faleminderit për ftesën. Para se të fillojmë, Sotira, për kuriozitetin tënd dhe të gjithë dëgjuesve të Top Albania Radios që po na ndjekin në këtë moment në Vitality Vibes, unë doja të thoja që farmacia e parë publike është hapur në Bagdad në vitin 873 në kohën e kalifit Al-Mansur. Dhe më vonë është hapur në Kairo dhe pastaj është shtrirë në të gjithë botën. Kështu që miq, farmacia është e hershme në fushën e mjekësisë. Ndërkohë, Sotira, para se të dalë tek ty, doja të thoja që shteti i cili konsumon më shumë medikamente me recetë në Europë është Belgjika. Dhe Finlanda është shteti i cili merr medikamente të cilat janë pa recetë, pra të papërshkura nga mjeku. Po në Shqipëri si e kemi realitetin? Pra si marrin shqiptarët medikamente? Drejtohen tek mjeku, marrin recetën dhe vinë tek farmacisti, apo vinë direkt te farmacisti dhe ju i shkrepni ilaçet? Ka ndryshuar shumë, sidomos vitet e fundit. Më përpara të gjithë personat të cilët kishin probleme shëndetësore, drejtoheshin te farmacisti për çfarë do lloj problemi. Madje edhe për probleme shumë të rënda, dhe unë shpesh me kolegët e mi e kam diskutuar dhe kam thënë, kam bërë kështu si mbledhje me ato që kam mundur dhe kam thënë që ne nuk duhet të marrim përsipër të mjekojmë sëmundje të ndryshme për të cilët ne nuk kemi përgjegjësi. Dhe i munduar gjithmonë që të edukojmë pacientët që të drejtohen te mjeku. Dhe realisht kjo ka ndryshuar vitet e fundit dhe mund të them që shumë prej njerëzve të cilët kanë probleme shëndetësore shkojnë më shumë te mjekët në Shqipëri. Pra është rritur përshkueshmëria e recetave. Pra tendenca për të shkuar te mjekët dhe më pas te farmacisti le të themi ka ndryshuar edhe ai atashimi. Tani mjekët janë bërë si më të prekshëm. Më përpara ka ndryshuar shumë mjekësia realisht. Më përpara njerëzit e kishin shumë më të lehtë të shkonin në farmaci, tani ka ndryshuar shumë sistemi i shëndetit. Ti me kartën e shëndetit ke shumë përparësi, mund të shkosh vizitohesh në shtet, në privat, kudo që të duash ti. Po mirë, unë them që një farmacist i besueshëm është vështirë që të ndrohet, besoj. Kjo është shumë e vërtetë. Farmacisti është shumë personal. Që të gjithë, madje kanë farmacistë të cilët nuk i kanë poshtë shtëpisë, është shumë komode që ta kesh farmacistin e lagjes. Edhe unë që jam farmaciste, unë ku shkoj të blej një medikament, e kam shumë të rëndësishme çfarë energji më jep ky farmacist, se si më pret, sepse nuk je sepse për farmacistët konsiderohet a mos e shitës me shkolljen ju. Por në fakt je shumë se kaq. Duhet të jesh farmacist, duhet të jesh njëri që duhet të jesh empatik. Ti duhet të di si të sillesh me personin që të po të vjen përballë, sepse ai mund të ketë një sëmundje përveç se domethënë dhimbje, ku ta di, mund të ketë edhe probleme mendore, sepse çfarë ndodhin shumë përplasje gjatë ditës në farmaci. Patjetër. Jo, unë doja të thoja që shpeshherë për besimin tek farmacisti, shpeshherë për shkak shikoj ata pacientë ose ata njerëz të cilët vinë me një recetë nga mjeku, shkojnë te farmacisti dhe thotë njëherë farmacisti si shumë ti paska dhon ilaçet ky mjeku. Patjetër. Do thonë dhe ti fillon me një herë dhe krijon atë dyshimin dhe fillon edhe hyn në besim më shumë me farmacistin. Është më vërtet, më ka ndodhur edhe mua personalisht tek farmacia ime, kur nuk isha unë në farmaci nuk ekzekutoj receta, duhet shkoja unë që pacienti ta merrte recetën. Po në fakt ju mund ta ndryshoni kurën e mjekut në sensin gjatësi ne mund të japim zgjatjen e kurës. Jo, ne mund të japim të njëjtën formulë, të njëjtin princip aktiv, po ndoshta të një firme tjetër. Nuk i takon farmacistit të futet dhe nuk i ka ato kompetenca për të futur tek receta mjeku dhe të bëjë ndryshime. Në momentin që ti ke konfidenca me pacientin, ai ka besim te ty, ti mund t'i thuash që mund të marrësh këtë firmë se është më e mirë apo ku e di unë një që nuk do që të shpenzoj shumë dhe ti mund të zgjedhësh diçka tjetër që bën të njëjtin efekt, por thjesht mund të kushtoj pak më pak. Jam kurioz. Cila është diferenca midis paracetamolit dhe takipirinës? Shkojmë në farmaci për të bler paracetamol dhe
marim takipirin, është e njëjta? Është e njëjta, është njëjti princip aktiv. Takipirina është paracetamol, thjesht që është prodhim italian. Është thjesht prodhim italian. Është prodhim italian. Pra është e njëjta gjë. Në gjë të ngjashme me paracetamolin, takipirinën që janë njësoj me të njëjtat funksione. Po këto antiinflamator janë, kështu që në njëtin stad me paracetamolin, do më thëmë paracetamoli është analgeziku më i thjesht dhe më i lehtë i mundshëm. Kështu që te paracetamoli kemi vetëm paracetamolin, pastaj kalojmë tek analgezikët të tjerë, të cilët janë formula të tjera dhe pak më të forta. Paracetamoli konsiderohet si një analgezik i cili ka më pak efekte anësore, që madje është i vetmi që mund të merret edhe gjatë shtatzanisë. Thjesht ndryshojnë firmat. Për shembull, në Greqi po themi është Deponi, që është super i famshëm. Tek ne është bërë takipirina vitet e fundit. Sidomos pas Covidit, nuk e di çka ka ndodhur, ndoshta është bërë shumë marketing me takipirinën, ndoshta nga që kishte edhe një dozë, një mishe, dhe personat nuk e dinë, pacientët nuk e dinë që paracetamoli 500 mg nuk ka pothuajse fare efekt, duhet që të merret 1000 mg. Dhe ndoshta këto që kanë prodhuar takipirinën kanë formuluar të dozën optimale që është 1000 mg, edhe ka qenë më komode dhe ndoshta njerëzit gjatë Covidit filluan duke e përdorur shumë. Ne kemi bërë pak konfuz. Sa duhet ta marrin paracetamolin? 500 mg apo 1000? 1000. Çdo 4 orë 1000. 1000. Adultët mbi 12 vjeç 1000 mg. Pra doza 500 mg-she nuk na bën një efekt. Nuk bën shumë efekt, jo. E kuptova. Sidomos në rastet kur kemi temperaturë dhe duam ta përdorim si antipiretik, nuk na ndihmon fare 500 mg-she. Kemi tendencën që gjithmonë ilaçet i marrim nga jashtë. Mundësisht kur kemi një person që është jashtë i themi na blik të medikamentin, na blik të antibiotikun, na blik të paracetamolin. Pse është kjo tendenca për t'i bler medikamentet jashtë? Nuk janë cilësorë në Shqipëri apo ndryshon e i princip aktiv të, nga të këtyre medikamenteve që i trektohen këtu krahasuar me ato që janë jashtë? Si është, pse është kjo tendenca e shqiptarëve për të gjithmonë produkte nga jashtë? Unë këtë e kam vuajtur shumë dhe vazhdoj ta vuaj akoma dhe me të afërmit e mi, të cilët më pyesin çfarë duhet të marr për të për një sëmbëshmëri të caktuar, dhe kur ju them merr, po kalë prapë kote paracetamoli, më thonë mirë se do e marr jashtë, mirë se do e marr në Greqi, do më thonë, e kanë më shumë tendencën për t'i bler jashtë. Ajo që ndryshon është që varet ku prodhohet ky medikament, po në Shqipëri, realisht, janë futur firma shumë të mira që realisht prodhojnë medikamente me shumë cilësi, janë futur kompani dhe përfaqësi të huaja, dhe realisht kanë ndryshuar shumë tregu farmaceutik. Më përpara ka qenë një treg i varfër dhe pothuajse medikamentet vinin të gjitha nga vendet e lindjes, po ne jemi zhvilluar shumë dhe farmaceutika ka ndryshuar shumë. Mund të gjejmë medikamente shumë të mira në Shqipëri dhe formula shumë të mira realisht. Ndalemi pak këtu, pak publicitet, rikthehemi pas pak për një pjesë të dytë të emisionit. Rikthehemi në këtë pjesë të dytë miq me Sotirën, farmaciste, ku po flasim për medikamentet. Para se të flas për antibiotikët, Sotira, dhe të të pyes, dua vetëm 5 minuta të shkurtra, nëse mund të quajmë kështu, për sa i përket historisë së antibiotikut të parë në botë, që është penicilina. Alexander Fleming, biolog, farmakolog dhe botanist skocez, i cili thot, kur u zgjova vetëm pas agimit më 28 shtator të vitit 1928, unë nuk isha i sigurt se do të revolucionarizoja botën mjekësore, duke zbuluar antibiotikun e parë në botë apo baktervrasës. Në vitin 1927, Fleming studioi shtamet e stafilokokut. Ai ndërkohë ishte bërë i njohur nga puna e tij më parshme dhe kishte një reputacion të merituar si një studiues brillant, vetë se laboratori i tij ishte shpesh i çrregullt. Më 3 shtator të vitit 1928, Fleming u kthye në laboratorin e tij pasi kaloi gushtin me pushime së bashku me familjen. Para largimit, ai kishte bërë pirg të gjitha kulturat e tij të stafilokokut në një stol, në një cep të laboratorit, dhe vuri re se një kulturë ishte kontaminuar me një kërpudh dhe se kolonitë e stafilokokut që e kishin rrethuar atë ishin shkatruar, ndërsa kolonitë e tjera më larg ishin normale. Ky lëng myk, i quajtur substancë, liroi penicilin më 7 mars të vitit 1929 dhe testimi penicilinës ruhet në Muzeun Alexander Fleming në Spitalin e Shën Maris në Paddington. Që pres asaj kohe, penicilina vazhdon të jetë akoma një substancë aktive
dhe që përdoret edhe në ditët e sotme. Ndalemi pak të antibiotikët sotira dhe pse janë të përdorshëm dhe si na afektojnë negativisht në shëndetin tonë. Pra, ne i përdorim patjetër me udhëzimet e mjekut, por çfarë efektesh kanë? Atëherë, është diçka. Antibiotikun ti duhet ta marrësh realisht kur ti ke nevojë për antibiotik. Kur ke një infeksion të cilin ti nuk mund ta luftosh me asnjë lloj preparati apo medikamenti tjetër. Ndodh shpesh që njerëzit drejtohen në farmaci për të marrë antibiotik, ose ndjejnë, mund të kenë një gjendje e gripale shumë të avancuar, mund të ndjehen, mund të kenë shumë shenja gati edhe rufe dhe pretendojnë që mund të përdorin antibiotik. Por gjithmonë antibiotiku duhet të konsultohet, ti duhet të konsultohesh me mjekun përpara se ta marrësh, sepse ka realisht shumë efekte anësore. Duke filluar që nga problemet me stomakun, duke filluar nga problemet me zorët deri në diare të vazhdueshme. Por problemi më i madh që shkakton antibiotiku është myku. Myk për shembull të gojës, myk të organeve genitale, myk të përhapur në pjesë të ndryshme të trupit, të gjymtyrve, të cilat janë nuk riparohen lehtësisht. Pastaj ndodhet diçka tjetër, në momentin që ti përdor antibiotik për një kohë të gjatë, fillon antibiotiku, fillojnë bakteret dhe krijojnë rezistencë ndaj këtij antibiotiku dhe antibiotiku nuk vepron më si baktericid, domethënë nuk e vret më bakterin, sepse bakteri e njeh këtë lloj antibiotiku dhe trupi ka marr antibiotik në mënyrë të vazhdueshme. Kjo është arsyeja pse ne duhet të mendohemi mirë, duhet të konsultohemi me mjekun përpara se ta marrim antibiotikun. Është i fundit që duhet të merret në një trajtim. Antibiotikët mund t'i kombinojmë me medikamente të tjera? Po patjetër. Kryesorja është një herë që të kombinohen me vitamina ose me laktobacile. Më përpara, më ndodhte shpesh, po tregoj një histori personale, që më ndodhte shpesh që kur vinin drejtoheshin pacientët në farmaci me një recetë me një antibiotik, gjithmonë i këshilloja që të merrnin një laktobacil, që mos i shkatrojë flora bakteriale nga përdorja nga përdorimi i antibiotikut, ose një mbrojtje të stomakut kur kemi gjenerata të katërta ose të treta të antibiotikëve që realisht janë shumë të forta dhe njerëzit nuk kanë qenë të edukuar. Ndonjëherë të ndodhte që të shifshin dhe të kujtonin se ti doje të shisje. Nuk e kuptonin që unë doja të ndihmoja për të shmangur efektet anësore të antibiotikëve. Më pyet dikush, a duhet të kemi mungesë vitamine për ta marr apo ta marrim se mirë na bën? Shiko, janë disa lloj vitaminash për të cilat është mirë që të bëhen matje e parametrave, si për shembull hekuri. Hekuri nuk mund ta marrim kot, sa unë dua të pi një suplement me hekur, se kam dëgjuar se bën mirë. Kurse vitaminat e tjera, të tipit vitamin C, B kompleks, zinc, që është përritjen e imunitetit, nuk ka problem nëse ne i marrim me sezone të caktuara, sepse me trupin ton do të diçka. Në momentin që ne marrim vitamina më shumë se ç'na duhen, trupi arrin që të asimilojë dhe të nxjerrë ato të cilat nuk duhen. Kështu që nuk është se ka ndonjë problem. Thjesht duhet lloj vitamina, ja disa lloj vitaminash që mund t'i marrim për një kohë gjatë dhe të tjera të cilat duhet të konsultohemi apo të bëjmë një matje të nivelit të vitaminave. A kanë efekte anësore vitaminat? Pra, duke qenë se janë produkte që kanë kimikate brenda, kanë lëndë konservuese në përgjithësi që të gjitha medikamentet që ta ruajnë në formën apo nga lagështia apo mënyra si transportohen, që të gjitha medikamentet kanë apo dhe vitaminat kanë lëndë konservuese. Po në përgjithësi, një njeri për shembull i cili kryen shumë aktivitet fizik apo ka një lifestyle që është gjithkohës në lëvizje, realisht i duhet që ti marrë vitaminat se nuk ka rënë që ti kompensoj me ushqimin. Varet shumë nga stili jetesës që ti, janë si suplemente në këtë rast. Dhe patjetër që bëjnë mirë. Po për sa kohë? Mirë është që minimalisht çdo lloj vitamine që ne të ndjejmë një efekt duhet të merret 3 muaj. Për shembull, vitaminat që mund të marrë dikush i cili ka një rënje flokësh nga faktorë të ndryshëm, atëherë duhet i marrë 3 muaj që të shikojë efekt, sepse ndodh shpesh që njerëzit me vitaminat presin që në muajin e parë, se që në javën e parë, të marrin një magnez, po them dhe thon nuk më bëri efekt apo një zinc nuk më bëri efekt. Jo, çdo lloj suplementi që ti të fillosh të shikosh ndryshimet në organizmin tënd duhet ta marrësh 3 muaj. Kjo është minimumi. Pastaj duhet të bëjmë një ndërprerje. Për sa kohë? Për 3 muaj ose 4 muaj të tjerë, kalon sipas gjendjes, sepse varet e gjitha kjo nuk është se është absolute, është shumë relative se varet dhe është personale nga njëri person te tjetri. Por ajo që unë dua që t'u them që të gjithë personave të cilët përdorin vitamina, është e para një herë që duhet i marrin rregullisht, mundësisht në pjesën e parë të ditës,
Mirë është që vitaminat të merren në pjesën e parë të ditës, që të kenë edhe mundësi që të shpërbëhen dhe të përthithen më mirë sesa në darkë. Magnezi për shkakun mund të merret në darkë, por vitaminat e tjera është mirë që të merren në pjesën e parë të ditës dhe minimalisht 3 muaj. Dhe pas ushqimit apo nuk kanë diferencë? Varet, disa vitamina mund të merren edhe para ushqimit, disa në mes të ushqimit, disa që kanë shumë minerale, janë shumë të forta për stomakun dhe mund të merren në mes të ushqimit. Në momentin që personi ka probleme përsëri, po themi me stomakun, mund të marrë edhe pas, por në përgjithësi pas ushqimit. Ne kemi tendencë që të gjejmë produktet më cilësore dhe shpesh herë themi, shko te kjo farmacia se këtu mund të gjesh të ilaçin pa pull. Ilaçet pa pull, sa të sigurta janë? Me thënë drejtën, nuk ka asnjë siguri, sepse më përpara ilaçet pa pull vinin nga perëndimi, kurse tani po vinë nga vendet që cilat ndoshta janë edhe më pak të zhvilluara se ne, nga vendet e lindjes. Kështu që unë personalisht nuk kam fare besim dhe nuk do t'ja sugjeroja fare njerëzve që të blejnë ilaçe pa pull. Përveç se formulave që ata e njohin, edhe është një patent e cila nuk është futur në Shqipëri, kemi një medikament i cili është një lloj patente e cila nuk ka arritur që të regjistrohet në Shqipëri. Në këtë rast jam shumë dakord, do ta blej jashtë, se ti paracetamolin, po them kot ose aspirinë do të Bayerit, që është një firmë e kemi në Shqipëri, po ta marr si shembull, dhe ti do të blesh patentën. Në këtë rast, okay, mund ta marrësh, por jo të njëjtën formulë. Unë e dua pa pull sepse është cilësore dhe nuk kam besim çka ka në Shqipëri. Nuk ka fare siguri, është një problem dhe mënyra se si transportohen, ëh? Sepse nuk e din fare në çfarë temperature janë transportuar këto medikamente derisa kanë ardhur në Shqipëri, ne nuk kemi asnjë informacion. Si ta kuptojmë ne që një produkt është cilësor? Kjo është pyetje shumë relative dhe në përgjithësi me medikamentet ti e kupton direkte që është cilësor. Varet çfarë lloj medikamenti po merr. Nëse po merr, po them kot një antiinflamator, ti e shikon që për 20 minuta të ka dhënë efekt dhe nuk të ka dhënë efekte anësore të tipit ty nuk të dhëm stomaku apo nuk e diare ose efekte të tjera anësore. A kemi ne si shtet një institucion që është funksional për kontrollin e barnave? Shiko, e kemi një institucion, është Qendra e Kontrollit të Barnave, e cila bën një punë shumë të mirë, dhe çdo barn para se të futet në Shqipëri regjistrohet nga Qendra e Kontrollit të Barnave që vendoset pulla e shtetit. Po ta shikoni në medikamente, në çdo medikament është pulla e shtetit që është e shkruar Ministria e Shëndetësisë. Kështu që çdo gjë është e kontrolluar që futet në Shqipëri, që ka vend për përmirësim patjetër që ka. Farmaceutika në Shqipëri ka shumë vend për të zhvilluar, për të kontrolluar, është një fushë kaq e madhe, kaq e gjerë dhe unë shpresoj shumë që të kemi akoma më shumë zhvillime në Shqipëri. Dhe mos vazhdojmë dhe të kërkojmë medikamente nga jashtë. Mos të kemi mungesa të vazhdueshme në treg. Kemi shumë dhe kjo që më them më përpara që a kam besim personat. Kjo ka lindur sepse dhe ne kemi pasur shumë probleme me menaxhimin të medikamenteve të cilat futen në Shqipëri për një muaj dhe ti muajin tjetër që do të vazhdosh kurrë nuk e gjen. Ky është problemi që ne nuk e kemi menaxhuar, të gjithë institucionet që merren me farmaceutik nuk e kanë menaxhuar mirë këtë pjesë. Ndaj them që ka nevojë për përmirësim. Meqense më përmendë këtë punën e produkteve, kjo është e vërtetë në fakt, po pse ndodh? Është sepse kompanitë nuk sjellin të njëjtin produkt apo është aq i mirë sa duket më i herë nga tregu? Po, ndodh kjo që ti mund të bësh një forecast, një furnizim dhe e shikon që ky preparat po pëlqet shumë, dhe ndërkohë furnizimin që ti ke marrë mund ta kesh marrë atë për një vit dhe ti po e shet për 2 muaj, se ti ke bërë shumë marketing, është menaxhim nga të gjitha anët, që nga kompanitë farmaceutike, që nga përfaqësitë që janë futur në Shqipëri nuk e kanë menaxhuar shumë mirë këtë pjesë. Ndaj po them që ka shumë vend për përmirësim. Painkillers, sa shpesh ti marim dhe ti si farmaciste je tek painkillers natural apo je për painkillers medikamente? Pa tjetër që po është si ka. Ok, un jam për painkiller, por jo të fort. Mos të kalojmë në painkiller të cilët kanë dhe shumë efekte anësore, si për shembull ibuprofen, ketoprofen, naproxen, të cilët janë super të fortë dhe ndodh diçka me personat. Mund të kenë për shembull një dhimbje dhëmbi që nuk krahasohet dhimbja e dhëmbit me dhimbjen e kokës dhe ti nuk mund t'i japësh të njëjtin analgjezik. Kështu që njerëzit mësohen duke kaluar me këtë formula kaq të rënda dhe ti erës tjetër gabimi farmacistit është tu nuk kalon dot te një analgjezik i lehtë. Ne duhet ta fillojmë me një gjë super të lehtë kur është një dhimbje që kalon lehtësisht. Kështu që ka analgjezik të cilët janë të lehtë dhe me doza të vogla që veprojnë shumë mirë. Gjithmonë varet nga lloji i dhimbjes. Dhe ka ndodhur kjo gjë,
në farmaci. Mund të vinë personat që të thash, mund të vinë me një dhimbje shumë të fortë apo kanë kryer një operacion dhe kanë marrë një medikament super të fortë dhe kujtojnë se mund të marrin të njëjtin edhe për një dhimbje koke apo kanë vrarë këmbën në palestër, po t'jap një shembull kot. Kjo është detyra jonë si farmacist që ne t'i edukojmë pacientët të cilët përdorin medikamentet të cilat janë të lehta dhe pa efekte anësore. Do të ndërpres për pak, okay. Sepse më duhet kalojmë publicitet.